Ai ka 20 çepje portieri, madje kam parë disa foto dhe jam tmerruar se është çar nga këtu deri. Atëre, kush luan, ku e luan ai këtu informacionin? Atëre, është në Puk luan Tërbuni me Turbinën. Po. Tërbuni është i Pukës dhe Turbina e Cerrikut. Super. Është ndeshje që me rivalitet se kush do rrinë kategorinë e parë dhe ka filluar kështu. Ky rast është minuta 67 e shikoi dhe arbitri në afër 10 metra larg dhe faullin e bën lojtari i Turbinës. I Cerrikut pra. I Cerrikut. Dhe s'ka dhënë as faull dhe vazhdohet dhe loja me lojtarin e gjakosur në tokë. Po si kam thënë se pa gjyqtari, se si kjo është faull për portierin dhe kartoni kuq. Sa për kjo ka pasur shumë reagime. Ka pasur reagime sepse nga kjo pastaj vjen edhe situata që agravon në fund dhe do ta shikojmë. Ktu është rasti golit të anulluar, por që nuk flasim dot me kompetencë është apo jo, nuk dua të futem te pjesë pamjet janë siç e shikoni vetë. Nuk kemi, nuk disponojmë pamje. Shikojmë as nga niset, po pamjet janë të vështira në kategori të parë se me një kamerë xhirohet. Po këtu çka ka tani, ka një protestë. Tani këtu e anullon arbitri ndeshje. Ansori për pozicion jashtë loje dhe sulmojnë të gjithë lojtarët që siç por nga pamjet që shikojmë nuk shikoj që të jetë goditur aq sa në mos jetë në gjendje, sepse nga ky moment arbitri ndërpret lojën. I jep fund lojës, minuta 93. Ka dhënë shtesë 8 minuta se është ndërprer loja. Pra 5 minuta para se duhet të ndërpretë dhe ndërprer. Bravo, tani. Për aktin që ka bërë arbitri, unë kur ta gjej do t'i shtrëngoj dorën dhe do t'i them bravo. Është kjo që kërkojmë, pra që themi gjithmonë, që merrni kurajt në përsëri ndeshjen. Por mënyra se si e ka ndërprer ndeshjen. Rasti që ne nuk e shikojmë dot, sepse këtu për të ndërprerë një ndeshje ka dhe një procedurë arbitri. Do më thanë, në qofë se aty shikon, konstaton që një lojtar e ka goditur arbitrin, po? A i lojtar del me karton të kuqe para një. Dhe arbitri merë kone durë për të parë, në qofë se asistenti nuk është në gjendje për të vazhduar loje, sepse a i mund të këtë shtyrë, A pra është marrë vendimi me shpejtësi? Është marrë me shpejtësi, aty ndalon, vjen arbitri, futen, vin, stop, mbaron loja. Pra mënyra e ndërprerjes është tani nga informacionet që kam unë, që nuk e se janë 100% konfirmuara, sepse janë në mënyrë nga aktorët aty, oh. E kanë goditur arbitrin me gjunjë, si qëtonë, me, e kanë shtyra me... Po këto janë pamjet. Ne nuk e gjykojmë do të nga... Tani, qëfar ndodhë me këtë ndeshje në situatën aktuale? Tani, logikisht, në që se ndeshja ndërpritet, sepse... Jepet në rezultat tavolinë? Jepet në rezultat tavolinë, logikisht, plas, nuk e di se që ato marrin në të zotrinë të atje. Që që i bje që Tërbuni ta umbas 3-0 ndeshje në tavolinë. Se kështu ka, kështu ka regulore. Sot është luajtur dhe Dinamo. Ka pas të ke Dinamo? Sot është luajtur të Dinamo dhe këtu ka pasur polemika. Se? Luan të Dinamo me Korabin. Ka pasur një karton të kuq për dy kartonat verdh. Ky është karton i parë i verdh. Ky është karton i parë i verdh, që është karton i verdh. Nuk, se tani, shiko, polemikat këtu janë bërë edhe të shtë edhe kote. Se ky s'ka nevojë të protestosh këtu. Shikon ndryrjen. Ky është kartoni i verdh për ty? Kartoni po, kartoni i verdh. Po i dyti, çoj edhe dytin për të kuptuar pastaj. Ka dhe kartonin e dytë. Që për mua dhe ky është kartoni i dytë i verdh. Sepse është ndryrje nga mbrapa, nuk janë ndryrje që nuk ket çaj. Pse polemika? Kjo duket si normal. Polemika është goli, goli Dinamos. Ja ta shohim se e kemi. Goli Dinamos është ky. I gjithë dyshimi është ai ka prekur topin lojtari Dinamos. Lojtari që kërcen. Ky si ja të shikoj numrin.